Emër të mbjerë? Endri Gjaferi. Endri Gjaferi. Endri, ti ku jeton? Jetoj në Kosharë. Në Kosharë. Kush është arsyeja që ti zgjedh të publikosh video, foto, me citate të ndryshme, personave që ti supozohet që nuk i njef? Ke ndonjë qëllim të caktuar, vuan nga ekonomia dhe kërkon të marrësh le? Po çfarë ke bërë? Çfarë të kanë bërë ata persona? Thjesht janë mundu. Kam fakt keq me shpinë, të bëjnë intrigë, edhe unë kam vepruar. Dhe hakmarrja më e madhe është ti publikosh familjarët edhe vetë personat nëpër TikTok, të marrësh njerëz në qafë. Çishti, gabim kam bërë rreth parë unë. Po. Me dorëm zemër e kërkoj që gjithë të tjerët mos të merrnë me këtë punë. Se nuk e shën askund. Përveç se këtu ku përfundova dhon. A si do të thotë po t'ja bënte dikush kushurirës tënde? Po ja bën për borx, hallall i qoftë. Mjafton ta ngacmosh pak dhe Rotterdami i Kasharit kthehet më një herë në origjinë, duke mos menduar në asnjë moment për dëmet që i ka shkaktuar viktimave të tij. Kush je ti që u vë çmim vajzave nëpër TikTok? Kjo shkon me aq lek, kjo bën me aq lek, ndërkohë që ka fëmijë tjetra. Besoj je koherent me se çfarë po ndodh. Kohët e fundit vetëm nga TikTok, që shumë persona po marrin veten në qafë, nga persona si puna jote. Njësë kam bërë, shpresoj që të marrët me kaqë dhe mos merrem më me këtë punë.